Më morë se interesant në ka ardhë kjetë teknologi, para më ndokë sa sen i vogra, përse? Unë tash këtu i këqyri lajme ti ngoj. Interesant edhe një teze kam shumë trarë, 200 kila këjtë për zemë rena. Këqyre parlamenti, hajde i shala pa do një mumit në me veti, hajde, kalde, hajde, jasha. Shë pash 20 shqiptari, qëre, ty qatë rasa, me qa me një një tjetën si avdë heq, a dru të vetë në bërë, ja qaj ti. Shë e dënike, këshërë më në marëj të gjuhë gazëlës jelë, më ka bo se ramë bëtë rejëshë. Aj, le, më se s'këshyren këta poshë një zëtë, se të nërëva të shkojnë. Da na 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 Ku po ullëm? Lë! A ullëm të dritorja? A la të rime s'ma dritorës për vjetë një ka përna gjumë në ishan dhe ju që shumë të utranua jena mytë më në ishan ku me di që ta pa ullëme? Hej! Por ku i një njësë o burra? Në andi ta është një rojnë! Që? Hej! Hej me gojo apur, o ka me to sërbi I a thonë o kusho, o shëllman o kadri Aaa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 a
Zë vitë, po shije se i paske hypë skia mrap. Asë marja, kje pëm kallë dhe më. Po, kuna mërë pja hendi, kuna pjen. Qokit. O që ku ta dhezi shpull. Se ti ka marë pare të ne. Asë marë. Kuna mërë pja hendi, o që. O, ku që ku ta dhezi shpull. Që ta shpull. Ha, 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 Urdhani, çka po pini? A keni urdhnim? Urdhnim, urdhani, çka keni? Ku fa, shto, se akum që... Ona pa du, një harë ma të këm dosht, a di shush, ona pa du, para se të latrime se ki për pasi. Urdhani, leutrime. A keni soka? Po, kemi soka, si s'kemi soka. Qfar në gjyre për dam përshamu, qfar soki për dam? Qfar e keni ju? A kena në gjyre të kaltër, gjelbërt, verdh, mavit, kuq, sarit. E, a kini shënë gjyra? Po, ta bini lëverë. Po du, ha përëse të leotrim. Aha, leotrimi, gjithë leotrimi pari. Aha, leotrimi, qështja? Po... Leotrimi, gjithë kuni pari, leotrimi. Për që është ka parashitë? Po jo, se ta një tim këpjanu. No, këpjaj? Sonë nuk e kam shije palidhje si te. He, a dhe marë përësit një njënë? Përësit një njënë, mësëm... Hej, a pishkita? Po pishkita, normal, përësit një njënë, mësëm... Mësë pishket, mama mele, mësë pishket, se latinja në koqe me pishki, se ke që të si koqe... Po nuk di, kam dull, kjo pishti, po nuk është në zakon timin të përtas, po zdi kam dull. Orë, në një qka po pini? Qaj ta latrime? Qaj ta latrime? Po në e fash, po du me pimre? Qaj ta latrime? Nuk këm zakur që po më ziklite të veshi. Më falë. Do të përmë bëna. O në po du me pi, do. Të klak! Okej! Ti qa po përnë? Alana, vema veshtu. Këto pak këto këto këto. Alana, karabesht, pashtrë veshin. Se e paske mush atë. Hajt! Ta prima!
Ma si shkoja i nga. Ha. Nga. Ha. Ja ti me kam. Se ju në familje t'juve këti një t'meshën e një këtë me shkollin e. Ju një shumë t'smut. Bile ju e këni spitalin nga për që ataj një smut. Nga. Qka pëthojnë bile në Kosovë këme hi që kja. A neska. Unë. Qka është aja? Oh. A keksa. Për di shka është. Qo. Unë neska. Amir. Po ju i runë gjonat e vjetra dhe trera shëgimit kulturore. Për ime, a? Po. Ma paska. Thyla atërime. Pse? Pa maru ka gjyshe dojve. Po? Na. A te klashojnë? Jo! A kena lip shok, a s'kena lip uj? Na fal, po, neve endes kemi një sponsor me sok, a kemi një sponsor me uj, dhe këta jafrum. Hesh, mëre! Ta hamoni porrin një sponsorat të sokave aty në tavolina? Hesh, mëre pini soka, të ndoshe me po, në tikë që sesh, në mas doshe, unë e bëj me klas. Edhe uj t'asht mirë? Po, vëlla uj i mirë. Edhe uj asht i mirë. I baft mirë? Shqiptet. Leutrem. Po, Leutrem! A, Leutrime, te që është dhe zmafshisën e rrive që më tranove, Leutrime. A, Leutrem, a, Leutrem. Qa ki mëra? Ka shtu menu, Leutrime? Tha është para me dhe dy zëzoka shuk, mi a bëh ki zëzoku. A ti se zoku tjetë mi apo, bravo bir, ne a kësë borë fëtyrën. Lëtërëm! Nisër, a shkuj në kine mo? Me këqyri felim, a? Jo me i nëmru karikat. A shumë marit të një hara. A pëtë akona? Qumër kom, mërë të shë gjitha, së të gjitha. Qaj mara mo qun kom? Qun kom? Qun kom në shpesh edhe në mushafer, qun kom në klasë mësusja, qun kom në aftubus një plok palidhje, qun kom këtë, në shke jetë anë kom në shkaj. Kushta mu shumë me dresh ty, kushta mu shumë? O nëse jo lëtërimin vetë. Belavë lëtërime, gjithë e kom beshnike dhe kryshnike. Kryshnike? Qërë t'jolli mirë, nona jute, shëtë në tjetë shabohit, para shabohit në mëngjesh. 735! Oj, filikosh, më shëllë mërgjën, filikosh, ja kishe. Vidi. Nona jute shëdojnë polici, e ka darimu rostin, thashe, djolli im u hup. E, i thash më rostin, shka hup, e më shë gjithë. E që e gjithë, ta? Pu është e ke hup? Nona me ka thonë një me qumë ka thonë ka upe, a da. Shute, më shkojt. A nona ja me ka thonë ju në këm upe, a ti ki thonë mu që pëmë. Shute, më shkojt. A nona ja me ka thonë ka upe, latrimin, da në kohë. A shute, më shkojt. Po që jam të kojt? Mështë për kojt? Mështë bërtit, taj filikosh, mështë bërtit. Shë latrimja, a në shëmë të kojt, a vesh latrimin me, hes me kojt. Shka më dhe, shka ki, shka? Pse pëm pëm o gjakon? Filikosh! Pse pëm pëm o filikosh, shuj dhe më skoj! Pse pëm pëm dhe më kërva më së pëdoj filikosh dhe shuj dhe më skoj! E, më pës kërva së pëdoj filikosh dhe më rëvesh e zë të shuj dhe më skoj! Qëtësi! Qëtësi? Ku thët polici qëtësi zbatoj urdrat, më dreq! Zbatoj urdrat? Edhe plush? Nona jute, mërdreq! Jutja! Nona jute! Plush, nona jute, dha... Here, nona jute! U ti! Po qysha jam! Parabar? Parabar me qyshën tam! U qyri, nona jute, tha se... Djoll jemi ka morë poret e u iku, u do në kafish, mërdreq! Kuja ke leo poret? Lesh je hup ti, po dhe poret ja ke hup, më të vrom, zoti! Shka mërë, shka për fëllë në veshën, shka për thë u filikoqës. Fëllë. Fëllë mërë, fëllë vi shprejë, se na për ty në ardhë. Qaj, ka morë porët, qaj. Zëtë një ajë lëllë. Jo, lëllë, ornani, qa për pini? Supë për du. Në zetë? Jo, të fëtëm për du. Pse dhe fëmive ja u ke morë porët, mërë dreshë? Qëtësi ti, falti! Jo, nuk është e vërtet, zotë i polici! Qëtësi ti, falti! Nuk është e vërtet, zotë i polici! Qëtësi, falti! Qëtësi, falti!
Qetësi, fëlti! Pa, nuk është e vërtetë unë që e kom vjetë porë, dhe... Qetësi, ma e fëlti tash! Ashtë e vërtetë edhe nga gara... Qetësi, fëlti! Po, foli, vëqë të lepë foli! Hajtë, fëlti, me drejtë! Nuk është e vërtetë që e kom morë porë, dhe... Qetësi, ma e... Ma e filiko që e dreshë, shka jeti! Fër, filiko që marë me qëvel! Fëlti, marë dreshë! Qetësi, fëlti tash! Po, nuk i ku morë në porë, ta... Qetësi, brep! A i ke morë që të porë? Po, jo, se... Qetësi, më drejtë! Qa i dur nësë? Qetësi, palitë, a që palitë, qetësi, ki porë ta, e? Qa i dur nësë? A me morë frimë thellë? Uare, uare, i fletuare! Jo, më drejtë, se më qita kajtë, djetër pika ndje. Qa i dur për vjetë? Ti ju një hapë mropa! Ka për mësët kohë... Jo mërdej... Qaj dur të poshtë e nëzirë i shka ki pijgje e pau! Jo... Pë... Ishte shtë... Edhe këto shtë... Shiti... Shiti mërdrej që për talon për ftyre! Hajde edhe tjetër, gishtin, he? Ti? Dur të pësht! Nga ki moment të lëllëllëllëllë, je i arrestun! Po që, po në stëpë... Je i arrestun, është i fjallë, ta përpon, pri përpona! Po përpon, talala, eshmër, talala, eshmër që i avokatin më drejsh, eshmër të rëmdhull! Fërdë më dhe mbërlotërem. A dhe mu latrine për në Kosovë që shto shtjeta, gjithi pa fashmi e hanë.